Zoti Kaso, një koment për shortin? S'kemi asnjë koment për shortin, komentet më të mira mund t'i bëni ju, ishit prezent. Komentet kishim ditën e diel lidhur me sjelljen e gjykatës Tiranë, e cila ende sot nuk është korrigjuar. E morët një përgjigje për vendimin e zbatuar që kemi marrë dhe me sot duken gjasat nuk kemi për të marrë. Ne do vazhdojmë të ndjekim procedurat tona, të cilat i kemi paralajmëruar. Po këtë shorte kontestoni këtë proces? Me pretendimet politike. Shortin e pam siç e pat juve, asistuam siç asistuat juve, në dukje, me aq sa marrim vesh ne se nuk kemi ekspertë IT. Në qoftë se s'ka pat në një gjë tjetër, domethënë që nuk arrim ta perceptojmë siç e perceptuat edhe ju vizualisht, është ajo çfarë kanë kamera, kështu që nuk se kemi ndonjë koment për shortin, erdhëm shumë për respekt edhe të procedurës edhe për faktin se shorti është publik edhe në ndryshim nga mungesa e transparencës së gjykatës Tiranës edhe në momentin e hedhjes së shortit, veçanërisht në momentin e hedhjes së shortit për vlerësimin e kërkesës së deputetit Alibeajt ndaj vendimit të Partisë Demokratike, e ka pat transparencën shumë të ulët, të pakrahasueshme me atë procedurë që ndoqi sot gjykata e apelit. Kështu që edhe për hir të procedurës, por edhe për faktin që jemi ne që kemi ngritë zërin që kemi kërkuar transparencë, ishim këtu sot për të marrë pjesë sekondër edhe ju. Pak para këtij shorti gjykata bëi një deklaratë ku thatë duhet ndalen sulmet politike. U njoha në momentet që ishte duke ardhur në gjykatë me deklaratën e gjykatës, nuk arrit ta kuptoj kujt i referohet. Për sa na përket ne, ndoshta i referohet atyre që kanë bërë sulme politike dhe kanë kërcënuar gjyqtarët një ditë përpara marrjes vendimit. Për sa na përket ne si palë, besoj që jemi treguar transparent, të hapur me publikun, por edhe shumë korrekt, pasi nuk kemi komentuar kur vendimet e gjykatës përpara se të merren, dhe edhe kontestimet që kemi pasur mbi vendimet e caktuara të gjykatës, i kemi adresuar në rrugë ligjore në institucionet përkatëse që verifikojnë veprimtarinë e gjyqtarëve. Kështu që për sa na përket neve nuk e gjejmë veten pjesë të deklaratës. Faleminderit.